Një kompani që pretendon se bën matjet e audiencës televizive, Telemetrix, po sfidon në mënyrë të vazhdueshme vendimet e gjukatave, duke mos i përfilur ato. Telemetrix refuzon të zbatoj dy vendime gjukate që ndalojnë atë të, të prodhoj dhe të publikoj të dhëna mbi audiencën e Media Vision si dhe Top Channel. Refuzimi prej tre vitesh për të zbatuar vendimet e drejtsis ngrepi pëtje të forta lidhur me qëllimin e vërtet që kjo kompani ka në aktivitetin e saj si kur të mos mjafton të fakti që pronarët e vërtet përfitues të sa janë të paqartë dhe kanë ndryshuar ndër vite, kompania duket se qëllim ka manipulimin e të dhënave në treg. Edhepse vendimet të gjukatës janë marë në korik të vitit 2020, nga të dy subjekte televizive, Vision Plus dhe Top Channel, janë dërguar shkresa zyrtare ku kërkohet ndalimi dalimi monitorimit dhe transferimit të këtë tretët i të dhënave, por kompania vion të refuzoi. I gjith aktiviteti kompanis Telemetrix është i pabesu e shëmdaj dhe vendimet i gjukatës i apin të drejtë dy subjekteve televizive pa ditëse. Gjukata në këtë mënyri ka dhënë fund një abuzimi disa vjeqartë të kësaj kompanie lidhur me të dhenat e paplota, se jo dhe të manipuluara që Telemetrix ofro në treg. Bitë gjitha, deri më tani, kompania nuk ka rritur të qartësoj mënyrën e matjes audiencës dhe besu e shmërin të dhenave që ajo prodhonë. Të dy subjekte televizive, Media Vision dhe Top Channel, kërkojnë që ajo të ndaloj përpunimin dhe publikimin e të dhënave. Në të kundërt, do të vjoj të ndjekin penalisht abuzimin e saj në treg, abuzimit cili ka shkaktuar dëmet të konsiderueshme për dy kompani televizive. Nga nga tjetër është dhe tyra autoriteteve gjyqësore dhe administrative që të ndjekin zbatimin e vendimeve të gjykatave, pasi kjo sielje kryon një situatë të pa precedent dhe të rezikshme për drejtsin.